E po përshëndetje sërish, mirë mëngjesi për ata që sapo janë zgjuar. Tashmë jeni tek ABC-ja e mëngjesit, por tek rubrika e ABC-s së shëndetit. Ora është 8:34 minuta, ne do të flasim, meqense jemi në muajin tetor, do të flasim për tetorin roz dhe sigurisht për luftën ndaj kancerit të gjirit. Është muaj ku zhvillohen më së shumti fushata sensibilizuese për të ndërgjegjësuar sa më tepër gratë që të bëjnë sa më tepër vetë kontrole apo dhe tek mjeku për sa i përket kancerit të gjirit. Dhe me ne në studio është doktoresha Emiliana Huti, mjeke onkologe në Spitalin Hygieja. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjeta. Dhe Oltjana Petri, mjeke dhe ish paciente e cila ka vuajtur nga sëmundja e kancerit. Mirëmëngjes dhe mirë se keni ardhur. Doktoresha, ne bëjmë thirrje shpesh për vetë kontrollet. Jo vetëm tek mjeku, po edhe për të kontrolluar gratë vetë në shtëpitë e tyre, për çfarë do lloj dyshimi që mund të kenë, apo edhe nëse s'kan dyshim, ta bëjnë një kontroll periodik. Si kryen vetë kontrollet? Si mund ta kuptojnë zonjat nëse ka diçka që nuk shkon me trupin e tyre? Atëherë, mirëmëngjes dhe njëherë dhe faleminderit shumë për ftesën. Tetori është tetori roz, është një muaj në të cilin neve bëjmë ndërgjegjësimin për sa i përket kancerit të gjirit tek gratë. Ka dy aspekte në luftën kundër kancerit të gjirit. Aspekti parë është aspekti i kapjes së shpejtë të kësaj sëmundje, e cila është edhe çelësi i kurimit të plotë të kësaj sëmundje. Dhe kjo arrihet me dy mënyra kryesore. E para është ajo që ne quajmë në mjekësi screening, pra vajtja tek mjeku pa pasur asnjë lloj simptome. Dhe kjo bëhet me programe të mirë përcaktuara në bazë të moshës së pacientit dhe të historisë familjare që ajo ka, të cilat mund të jenë një herë ose dy herë në vit. Në varësi edhe të moshës së pacientes mund të bëhet mamografi ose eko e gjirit. Por çfarë është edhe më e rëndësishme është vetë ekzaminimi i gjirit nga gratë. Gjiri fat që do pres doktoresha. Po. Kur thatë varësi të moshës pacientes, do të thotë për bërë mamografin mbi 35 vjeç apo? Mbi 40 vjeç. Mbi 40 vjeç. Mbi 40 vjeç, por kjo është edhe në varësi të strukturës së gjirit të grave. Jo çdo ka gra që e kanë gjirin shumë glandular, pra që është shumë me shumë gjëndra dhe tek i cili mamografia nuk na jep shumë informacion për sa i përket kapjes kancerit në fazat të hershme. Në këtë rast ju bëni elastografin? Në këtë rast ne bëjmë ekon, ose mund t'i bëjmë të dyja ekzaminimet që janë komplementare me njëra tjetrën dhe që na japin informacionin e duhur. Mund të jetë ndërpreva, po duhet të sqarohet të punë moshës. Jo, është një informacion që duhet dhënë, sepse normalisht edhe ne në spital na vijnë vajzat e reja të cilat thonë që kemi ardhur për një mamografi, ndërkohë që ai nuk është ekzaminimi i duhur për të. Për këtë bëhet. Kurse për sa i përket vetë ekzaminimit të gjirit, fatmirësisht gjiri është një organ i cili është një organ i jashtëm. Pra nuk është si, le të themi, stomaku ose pankreasi, të cilët mund të na japin shqetësime kur mbase është edhe shumë vonë dhe që ne nuk mund ta kapim në fazat e hershme. Gjiri është një organ i jashtëm në cilën neve vetë gratë mund të bëjnë një ekzaminim dhe të ndjenë në faza shumë të hershme një gjë e cila nuk ka qenë në muajt e më përparshëm. Pra, çdo grua rekomandohet që një herë në muaj të bëjë vetë ekzaminimin e gjirit. Mund të zgjidhë një datë që është e përshtatshme për të, për shembull mund të lidhet me menstruacionet. Le të themi mbas 5 ditë mbas menstruacioneve, kur edhe gjiri është më i butë nga hormonet, ajo mund të caktojë këtë datë si një datë në të cilën mund të bëjë ekzaminimin e gjirit dhe që në këtë mënyrë një gjirin, strukturën e saj të gjirit dhe që mbas çdo muaj në rast ajo shikon një gjë që nuk ka qenë prezente në muajin e mëparshëm, më njëherë duhet të drejtohet tek mjeku për të bërë një vizitë. Pra, kur themi një gjë që nuk ka qenë prezente, kemi fjalën për gjëndrat, nëse ka ndonjë mas që është sipër Po ja, në pjesën më të madhe të rasteve, kanceri i gjirit shfaqet si një mas e cila është një mas e cila është ndryshe nga struktura tjetër e gjirit. Është e fort ose e lëvizshme, por që duket që nuk është në strukturën e glandulave të gjirit. Është lëvizshme, e fort. Në disa raste mund të jetë lëvizshme, në disa raste mund të jetë edhe jo e lëvizshme, kjo pastaj i takon mjekut për ta përcaktuar, por çdo grua që vëre një mas në gjirin e saj, duhet me njëherë të drejtohet tek mjeku. Ka një pozicionim të caktuar në pjesën e gjirit apo në çfarë jo, lloj pjese? Jo, mund të vihet re në çfarë lloj pjese të gjirit, pastaj gjëra tjera janë futja e sisit brënda,
kjo zakonisht vjet re kur masa është poshtë thithit dhe ajo mund të tërheqi thithin brënda, ose mund të kemi rjedhje nga thithi të cilat më problematike janë kur janë të gjakosura, pra nuk janë të qarta, ose mund të kemi futje të një pjesët e gjirit brënda. Këto janë, ose kur lukura e gjirit bëhet si lukur portokalli, por këto janë gjërat të cilat në përgjithsi janë në faza... Bëhet poroze. Po, por këto janë gjërat të cilat i shikojmë në një stad më të avancuar. Stadi, do me thënë gjëja primare, që ankojnë dhe që i detyrojnë vajzat ose gratë që të vinë tek mjeku, është prekja një masë në gjirë. Doktor Isha, si bëhet kontroli? Në kemi disa, në kemi siel disa video në fakt, që do i transmitojmë dhe të tregojmë se si një grua do të bëjë kontroli. Atere, si shtash, caktohet një ditë në muaj, kur gjdo grua se gjdo zonjë do të bëjë këto kontrol, dhe kjo fillohet në mënyrë shumë të thjeshtë. Mund të bëhet në dush, mund të bëhet edhe në dhomën e gjumit. Në fillim dalim për para pasqyrës dhe shikojmë formën dhe pozicionimin e të dy gjinve, për të parë nëse kemi ndonjë problematik përse jashmi, pra duke parë vete në pasqyrë, dhe pastaj në mënyrë rrethore ose në mënyrë rreshtash, përpiqemi që të prekim çdo kuadrat të gjirit me mollzat e gishtave në mënyrë që të ndjejmë çfarë do lloj strukture që është poshtë lëkurës. Kjo gjë mund të bëhet edhe në dush, mund të bëhet edhe shtrirë, në varësi edhe të faciliteteve që gjenë çdo zonjë për ta kryer këtë ekzaminim. Pra është prekja e gjirit në mënyrë që të ndjejmë çfarë do lloj strukture që nuk është një strukturë që është normale për gjirit. Kjo do të thotë që njeriu e njeh vet trupin e tij. Patjetër që po, patjetër. Duhet së pari të njohim trupin tonë, patjetër. Trupin e tij, patjetër. Dhe mund të ketë karakteristika ndryshme. Doktore Sholta, ju e keni kalu këtë hallë, do më këtë loj kalvari. Keni kalu paka shumë këtë loj procedure, keni zbuluar vetë? Po, ishte një zbulim nga ana ime. Isha me pushime në Krishtlindje, me miqtë e mi, dhe nuk duke u zhveshur për në jacuzzi në fakt, ku shikoj një masë, ishte çuditshme dhe thash, wow. Ndërkoj që unë kisha goxha në pare nga 6-7 muaj që kisha bërë një eko dhe nuk më ishte prezentuar, me thënë drejten, që mund kisha problematika. Dhe për mua ishte shumë shëkuse. Me gjitha të, nuk e mora problematik si fillim. Po pra, sepse në fillim do është ta ke menduar, si që mendojnë gjithë gradëm, është cist. Po, e drejt, e drejt, shumë e drejt, të gjithë dhe më thonë, duke qënë së dhe një mosh të re, isha thjesht ta mbushë 36 vjeqe akoma, dhe nuk ishte e pa mendushme për mua, dhe më thonë, pa kalushme në tru që në atë mosh, një mjeke që ka pasur kujdes, kontrole, të mund të kisha një mas problematike, thjesht të mendova një cist, si fillim. Është më problem të jesh njëri i fushës, që të njohësh gjithë atë që ka ndodhë, apo të jesh i paditur? Problemi është psikologjik për mua. Çdo njëri është, pavarësisht profesionit, është unik dhe ka mendimin dhe psikologjin e vetë. Ka qenë goditëse, a? Pasi u diagnostikova, që më vu diagnoze e karcinomës e gradës e dytë, e vërteta është që është goditëse, sepse ti kthehesh tek vetvetja dhe thua, përse mua, përse në këtë mosh, çfarë kam bërë, kam qenë kujdesme me veten, me ushqimin, me shëndetin, pra pyetja përse të rëndon shumë. Pa diskutuar më pas problematika që ty të sjellë kimia dhe çdo gjë që ka etapë që ka kjo sëmundje. Por fillimi është shumë shëkuz. Si ka qenë procedurat në rastin tënd? Ka qenë operacion kimio apo kimio operacion? Operacion kimio. Operacion kimio. E që komplet e gjirit, e që komplet e gjithë gjëndrave, të anës e majtë dhe cilën unë kam bërë ndëryrjen, dhe më pas është bërë, janë bërë 6 seancat kimios. Më thënë që kjo ka qenë të rëndit se dhe në pikpamin fizike. Po, këtë duhet të theksoj dhe është për të theksuar nga gjithë, sepse kjo është një problem i gjithë përfshirës, kur e para është shumë psikologjike, sociale, është fizike, që ty të rëndonë, do më thënë psikologjik, dhe ekonomike,
familjare, sepse nuk jema për familje për disa kohë, është një sëmundje që kap shumë problematika të jetës, të shëndetit, dhe të ndikushme direkt për drejt në ata që ti kema të rëndësishme në familje. Jo, ajo që bëm përshtypje është që juve keni i busjeshje gjatë gjithë kohës në këtë, në gjithë do thotë që këtë historie keni kalu tashme. Absolutisht po, dhe do me thënë, falenderoj këtu vetë vetën, gjithë të falenderuar gjithë në ratë të parë, mishte mi, që më kanë ndëjtuar në çdo sekond, dhe sinqerisht mendoj që fillon dhe mbaron këneve. Pra në qofë se ne nuk e mendojmë dhe e analizojmë, e pranojmë në ratë të parë, një problematik të tilë nuk mund të edhemi do të ta luftojmë më mbrapa. Sepse ne pyesim gjithmonë për shokun e parë, sepse natyra njerëzore ka një lloj kërshërie gati-gati perverse, në qofë se mund të apërdor këtë, sepse është interesuar për goditjen e parë. Mund të pyesë për një qëtë tjetër, këthimi normalitet, edhe kjo nuk është shokus? Është shokus, por është si një rilindje. Për mua është shumë e bukur, sepse gjenë motivit të. Sepse ti ke shpres, ti, do me thënë, si që dhe doktoresha Edimir, do rreth 2 vjetë që organizmi jo të rimari vetën. Kjo është një historisë gjatë 2 vjetë, apo jo? Pas kimios, është shumë goditëse dhe shumë shkatruse për organizmin, dhe do rreth 2 vjetë që kjo, që ti të rikthehesh, le të themi, rikthehesh disi në normalitet, dhe shumë e bukur, sepse në atë moment ti fillon dhe shion dhe mendon për çdo moment të jetës tënde dhe e vlerëson. Deri në atë moment nga duke qënë një grua, një nënere, në karjerë, nuk e mendoje vetë vetën, nuk kuptoje që ti duhet të kishe vetën në ratë të parë, pas taj të ishte gjithë shka tjetër. Por pas e saj momentit ti... është më mirë që gratë që momentin që marim vesh lajmin që vuen tashmë nga kanceri i gjirit, është më mirë që të flasin hapur me të tjera, të ndajnë, mos të kenë me problem faktin që dikush në tja përmëndi dhe nga nga fizike. Absolutisht po, është gjë e parë që, është gjë e parë që çdo gruaj që diagnostikohet e para duhet të pranoj të këtë vetja, të këtë vetja e vetë, por jo vetëm, edhe çdo gruaj që nuk është e sëmur, duhet të mendoj që në një moment të jetës nuk kemi absolutisht asë njeri nuk është i paprekshëm. Kur diskutoj për vetën time, kam qënë 36 vjeqe, mjeke, dhe mendohet që ti, dhe më thënë, si mjeke duhet a kishe kapur që më përpara. Por jo, dhe mund t'i eshte dhe e paprekshëm. Jo, nuk kemi të paprekshëm, jemi njerës. Dipse, e them këtë, sepse kam rastistur shumë rastet grave, që fatë kësisht vuen nga kjo, dhe njerëzit rreth e rrotull përpishen të thonë që është avu shumë në dukje. Është më e gabuara, për mendimin tim. Përpishen të afshehin. Po, kjo është më e gabuara dhe... Normal në mesin e miqve, familjarve. Është e vërtet, është një mentalitet, mendoj unë, i trashëguar, që përpishemi disi, unë jam aktiviste dhe në një shoqat, dhe në aktiviste për promovimin dhe për parandalimin e kësaj sëmundje, po më shumë për shprejhen. Pra, neve në mentalitet kemi të trashëguar mungesën e shprejhen, fshejhen e kësaj gjaje, ose mos e prek, sepse bëhet më keq lëre më mirë, dhe fshejhen si kur është diçka turp. Kjo është një sëmundje si çdo sëmundje tjetër, për të cilën neve duhet të flasim, sepse duke folur, e para është një diçka psikologjike që na qetëson neve, e dyta merr një mendim edhe më shumë, dhe ti shikon dhe rrethohesh që nuk je vetëm. Këto raste po shtohen pa fund dhe ti ke pa fund rreth e përqark, nuk je vetëm në këtë luftë. Për mua, gjithë problematika, sidomos në Shqipëri, është mungesa e komunikimit dhe mungesa e pranimit të vetvetja që ti që të thuash, unë jam me kancer gjiri dhe duhet të pranosh, por jo vetëm të thuash të pranosh në vetveten tënde, sepse është si çdo sëmundje me të cilën ti do bashkjetosh dhe ti do jesh më e fort për ta luftuar. Doktoresha Emiliana, pavarësisht se këtu kemi një histori... Suksesi, ja kemi dalë në banë, doktoresha Olta vazhdon karierën e saj, familjen e saj, gjithë shka, dhe gjithës si kohët kanë ndryshu. Për para 20 vjetës, ndoshta do ishim pak më tepër në vështirësi.
Sot duket sikur historitë e suksesit janë shumë më shumë sesa historitë që përfundojnë në fatalitet. Kjo nuk është vetëm çështje mentale, kam përshtypjen. Jo, jo. Nuk është vetëm çështje e mentalitetit, është çështje edhe e arritjes që ka bërë edhe mjekësia. Mos harrojmë që kemi hyrë në një fazë të rëndësishme ku tashmë përveç se kurimit të kancerit të gjirit, neve shikojmë edhe anën estetike të gruas. Po pra, rindërtojmë gjirin, nuk është se... Po, pa tjetër. Do me thënë, neve në... Unë mendoj që është shumë e rëndësishme dhe ka ardhur koha ti mëshojmë faktit edhe të trajtimit të kancerit të gjirit në qëndrat të specializuara. Pra, një nga mënyrat për t'ja dalë kësaj sëmundje është edhe besimi tek një ekip mjekësh të cilët janë të ndërgjeshëm për atë çfarë do bëhet dhe të bëjë një plan trajtimi të mirë për zonjën. Fatmirësisht në spitalin ku unë punoj ekziston një qendër e tillë, që është një qendër e dedikuar për kancerin e gjirit. Pse Ygea ka vetëm për kancerin e gjirit, ka një qendër për kancerin e gjirit. A nuk e di atë? Dhe neve në çdo paciente, pra zonja dhe zonjushat nuk përfshihen te onkologjiku, po themi, por i kanë qendrën e tyre. Janë, është një tip subspecialiteti. Pra brenda onkologjisë është një subspecialitet që është senologjia, është qendra e gjirit, në të cilën zonjat përveç se bëjmë promovimin e vetë diagnostikimit të gjirit, screening, pra që bëjmë protokollet se si ato duhet vinë tek mjeku për ta kapur herët këtë lloj sëmundje. Se çdo pacient trajtohet si tjetri apo? Po patjetër, për çdo rast e cila diagnostikohet me kancer i gjirit, neve bëjmë atë që quhet tumor board. Pra mblidhen mjekët dhe kjo është një sëmundje e cila në tërsinë e saj ka tre armë me cilat luftohet, që është kirurgjia, kimioterapia dhe radioterapia. Sigurisht edhe një rol të rëndësishëm tashmë ka dhe mjeku që bën biopsim, pra mjeku anatomopatolog, janë të katër këta mjek, të cilët për çfarëdo lloj rasti që diagnostikohet, ulen së bashku në tavolinë dhe bëjnë një plan të personalizuar për zonjën se si ajo do të trajtohet, duke marrë në konsiderat moshën e zonjës, stadin në të cilën është prezentuar sëmundja, sigurisht edhe dëshirën e zonjës për të ruajtur apo jo gjirin, çfarë mendime ka ajo për trajtimin, pra edhe vetë pacienti bëhet një pjesë e këtij ekipi. Patjetër që po. Dhe në varësi të planit që neve bëjmë në fillim, vendosim nëse kjo zonjë do filloj me kirurgjin për para, dhe këto janë zakonisht rastet e cilat kapen shumë herët, ose do filloj me kimioterapin, dhe kjo është në rastet kur sëmundja ose kapet vonë, ose zonja dëshëron me pa tjetër që të ruaj gjirin, dhe në këto raste ne bëjmë kimioterapin që masa të zvoglohet dhe të japim shansit që kirurgu në një moment të dytë të realizoj një kirurgji që nuk është aq agresive dhe mund t'i luse sa të heqi komplet gjirin, por mund të heqi vetëm një pjesë të gjirit, por që më pas duhet pa tjetër të pasohet nga radioterapia për të sterilizuar komplet pjesën e gjirit e cila mbetet e pa hequr. Për posë kësaj, neve në spitalin tonë bëjmë edhe atë që quhet sentinel node biopsy. Pra, doktore Sholta e theksoj që ka pastruar të gjithë gjëndrat e sqetullës. Sepse aty është një tjetër. Jo më kotë hiqen këto gjëndra. Këto hiqen sepse janë porta e parë, më falni, ku mund të shkojnë këto qelizat nga gjiri dhe shkojnë tek gjëndrat e sqetullës. Dhe ne këto i heqim edhe për ta pastruar, por edhe për të parë një, për të pasur një ide më të mirë përsa i përket stadit të sëmundjes. Ajo që farë bëjmë tani, që është vite mbas diagnostikimit dhe trajtimit të doktore Sholtës, është që ne nuk i heqim të gjitha gjëndrat e gjirit, e sqetullës, më falni, sepse edhe këto janë, natyra asgjë në organizmin tonë nuk ka bërë kotë, edhe këto e ka një funksion. Dhe kur këto heqen të gjitha, mund të japim problematika përsa i përket kraut, edema ose problematika të tjera që nuk duhet ta lodhi krahun, doktore Sholta mund ta di. Tani ne bëjmë këtë që me anë të injektimit në zonën e tumorit të një lënde ngjyruese, por edhe radioaktive,
neve gjejmë vetëm atë linfonodul, vetëm atë gjendër që është përgjegjëse për pjesën e gjirit ku ndodhet tumori. Dhe heqim vetëm atë, nuk i ngacmojmë pjesët e tjera të linfonodulëve. Dhe nga heqja e 12 ose 20 linfonodulëve, shkojmë të heqja e 1 ose 2 linfonodulëve të gjirit. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sepse nuk jep problematika përsa i përket kirurgjisë pas operacionit. Pastaj problematikat e tjera janë edhe atë që farë ne quajmë biopsia e shpejt, që edhe kjo realizohet në spitalin tonë. Pra, edhe në rastet kër ne kemi masat të dyshimta, neve mund të bëjmë bërjen e biopsis, ndërkohë që zonja është në salë. Pra, zonja heq masën, në një kohë rekord kjo masë shkon tek mjekja e laboratorit, e cila lidhet me kirurgjin direkt, dhe jep informacione e kirurgut përsa i përket masës, kufive të heqjes nëse ka apo jo qelizat të tjera dhe për rrethërotu, për linfonodulin sentinel që ka hequr nëse është i pastër apo ka qelizat të tjera. Dhe gjatë operacionit? Gjatë operacionit. Dhe pastaj kirurgu drejtohet dhe bën një operacion që është i mjaftueshëm për rastin e zonjës, duke qenë plotësisht i sigurt që nuk ka lënë asnjë qeliz tjetër mbrapa. Kjo do të thotë që ju përqindjen e shërimit e keni të lartë? Pa tjetër shë po, e kemi të lartë, po thuaj si të gjitha qëndrat senologjike në botë. Doktore Sholta, ti tani konsiderohesh e shëruar, duhet kesh kujdes? Absolutisht, kujdesi duhet të vazhdoj, kontrolet duhet të vazhdojnë, shumë edhe se të një person tjetër. Po? Problematikat që lë mbrapa kjo situatë janë të shumëta, dhe ti të shfaqe në mënyra anësore, por që faleminderit Zotit, jam shumë mirë. Atëherë, ju e butë rrezik se sa në hall ishim ne të dy sot për të përzëvendësuar doktoren Shalbanën, sepse ajo është dhënati i saj. Po ja u bëm të lehtë, besoj. Po, na e bëri të lehtë edhe Shalbanën, se ne kishim shpërtuar gjitha pyetjet. Me thënë të drejtën, dhe ishte kaq që 10 deri në orën 10 natës, paktën që na ka njoftuar. Këto janë pyetjet për doktoreshën Emiliane, këto për doktoreshën Sholta, në gjitha i ka bërë gjitha gati. E po, përshëndesim doktoreshën dhe i urojmë shërim të shpejtë. Nuk ka në gjë, nuk është se ka temperaturë shenja atje, atje rëmë 30 e duar. Jo, ne si mjek, në fakt, edhe kjo është rëndësishme, ne si mjek kemi teste rutinë, sepse duhet jemi patjetër, duhet jemi të sigur, jo vetëm për veten, por edhe për pacientët cilët trajtojmë, kështu që kjo është pjesë e punës tonë. Në sot edhe mendoj që do ta kishte... Po nëse, kemi, do ta bëjmë premierën ndoshta javës tjetër, uroj që të jetë negative sa më shpejt edhe... Rëndësi ka shëndetit se do gjejmë kohë për gjithçka. Po, pra.